sepse deri më tani Aldina Aliu nuk po arrin të funksionojë fakti se mjaft mirë e një ato Egzon Sinani. Kanë qenë për një periudhë të shkurtë në fillimin e këtij viti që të dy pjesë e Ballkanit në përgatitjet për Sinonin pranveror. Ja. Protesta e plisave, njeci në gjiron e parë. Nga kjo situatë do të ndëshkohet Prishtina, sigurisht do të ketë inicime të tjera disiplinore për klubin krye qytetas. E pas hudjes mjeteve pirotehnike, njeci në gjiron e parë, plisat lëshojnë kampi nacional. E njëta skenë si dy javë më parë këtu në të njëjtin vend. Përkrajnë skuadrën për gjysmore lojë dhe pastaj largohen. Edhe pse Prishtina është në vepërsi, nuk ju interesojnë siç duket plisave rezultatet e momentit. Qëllimi i tyre është të rrëzojnë kryesinë e klubit me këto protesta të një pasnjëshme.